Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma, ju flas nga studio Emisioni Opinioni, një emision pak a shumë të njohur. E keni ndjekur pjesën e parë, dje sot do të ndiqni pjesën e dytë, një emision i fokusuar tek 31 marsi vitit 1991, një moment historik, një moment shumë i rëndësishëm për arsye se Shqipëria do zhvillonte zgjedhje dhe para pluraliste në historinë e saj, zgjedhje dhe para të lira, pluraliste dhe demokratike. Kishte pasur zgjedhje relativisht të lira në vitin 1921 dhe 23, që nga kjo kohë ato ishin ndërprerë për 64 vjet Shqipëria kishte votuar në një strukturë monopartiake. Emisioni sotëm është një emision, siç e keni ndjekur në serinë e parë të zhvilluar dje, që fokusohet nga ngjarjet prej fillimit të marsit të këtij viti, të 1991 deri në datën 8 qershor të vitit 1991, dhe që parashikon gjithë fushatën parazgjedhore, zgjedhje dhe fushatën pas zgjedhore deri në një moment kur Shqipëria ndërtoi qeverinë e stabilitetit dhe gjeti një paqe të përkohshme që të çojë drejt një zhvillimi normal. Përse zgjedhjet 31 marsit vitit 1991 janë kaq të rëndësishme? Ato janë shumë të rëndësishme sepse për herë të parë shqiptarët mësuan se mjeti jetik i demokracisë, ose instrumenti jetik me të cilin demokracia funksionon, janë zgjedhjet e lira, është vota e lirë, është votimi i tyre. Pra, këto zgjedhje shumë prej jush do t'i shohin, janë imazhe të një kohe tjetër, janë imazhe të një kohe kur shumë prej partive politike nuk e dinin se si zhvilloheshin fushatat elektorale. Partia Punës kishte 46 vjet në pushtet, por ai asnjëherë nuk kishte zhvilluar zgjedhje të tilla. Partia Demokratike ishte një parti që ishte në opozitë prej 3 muaj e gjysmë, ishte krijuar që prej 3 muaj e gjysmë ai ishte në opozitë, nuk kishte asnjë eksperiencë, jo vetëm si ndërtoi një parti politike, por as si zhvilloheshin zgjedhje, gjithë fushata elektorale ngjan një lloj fushate e sajuar, me aq sa shqiptarët kishin perceptuar nga fushatat elektorale që kishin parë në kanalet televizive italiane të asaj kohe. Gjithsesi, fushata elektorale ka mbaruar në pjesën e parë. Ju keni ndjekur gjithë fushatën që prej marsit vitit 1991 deri në 31 mars, kur Partia e Punës Shqipërisë fitoi zgjedhjet. Ajo fitoi 162 deputet nga 250 të pranishëm, por humbi ose për të humbën njerëzit kryesorë, duke përfshirë dhe kryetarin e saj, sekretarin e parë Ramiz Alia, i cili u sfidua në Tiranë nga një inxhinier gjeolog i panjohur që quhej Franco Croqi. Të kthehemi tani tek vijimi i emisionit. Në 31 mars të vitit 1991, Partia e Punës Shqipërisë kishte fituar zgjedhjet. Partia Demokratike pati bindjen që këto zgjedhje ishin manipuluar, madje në disa prej qyteteve kryesore ku kishte fituar me një shumë dërmuese, mbi 80% të votave, filluan të hidheshin zërat e para për protesta. Protesta kryesore u përqendrua në Shkodër, një qytet i cili kishte votuar 97% në favor të Partisë Demokratike në atë kohë, madje po flas në total, pavarësisht se në bazën e rrethit Partia Punës kishte fituar disa zona, mbështetja për Partinë Demokratike ishte jashtëzakonshme dhe qytetarët kishin bindjen që votat ishin vjedhur. Në 2 prill të vitit 1991, vetëm 2 ditë pas zgjedhjeve, qytetarët e Shkodrës u mblodhen për të protestuar përpara Komitetit Partisë Punës Shqipërisë të rrethit, i cili ndodhej në qendër qytetit. Pikërisht në momentet që protesta filloi, ndodhi një nga ngjarjet e cila ka shënjuar thellë historinë e Shqipërisë, e cila ka shënjuar thellë historinë e këtij vendi dhe quhet ngjarja e 2 prillit. Shumë prej jush e dinë, policët dhe ushtarët që mbronin komitetin e partisë hapën zjarr dhe nga zjarri humbën jetën, u plagosën shumë vetë, po humbën jetën 4 persona, 3 me njerë dhe 1 katërt. Më pas njëri prej tyre ishte njëri prej drejtuesve të Partisë Demokratike të Shkodrës dhe quhej Arben Broci. Ngjarja e 2 prillit padyshim që ishte një ngjarje tragjike. Më pas pjesët e protestuesit e morën komitetin e Partisë Pavarësisë, ishin të parë matosur, e dogjen atë. Por në kujtesën e shqiptarëve imazhet e asaj dite janë shumë tronditse. Nuk do të përqendrohemi tek kjo datë për arsye se unë do t'i kushtoj asaj një emision të veçantë, opinion fokusuar tek dosjet, fokusuar tek ngjarja e 2 prillit, po do ndjekim rrjedhën logjike të asaj që ndodhi. Partia Demokratike varrosi 4 dëshmorët e saj, siç i konsideroi të asaj dite. Ajo deklaroi përballë arkivoleve tyre, se Berisha deklaroi që Partia Demokratike nuk do të merrte pjesë në parlament pa u gjetur fajtorët, ose pa u hapur një hetim serioz për të gjetur fajtorët dhe për të ndëshkuar fajtorët e Shkodrës. Në të vërtetë, Partia Punës vendosi t'i hapte punimet e parlamentit, pavarësisht se shumë e tronditur nga ajo që kishte ndodhur në Shkodër. Vendosi t'i hapte punimet e parlamentit, ku deputeti më i vjetër në moshë, që ishte Adil Çarçani dhe që kishte qenë kryeministri i vendit deri 1 muaj e pak ditë më parë, pra deri në 24 shkurt vitin 1991, hapi punimet. Le ta ndjekim këtë kronik se si ishte pra hapja e punimeve të kuvendit parë pluralist pa pjesëmarrjen e opozitës në prill të vitit 1991. 15 prill, filloi jetën e vet kuvendi i parë pluralist shqiptar. Në këtë seancë nuk merr pjesë grupi i deputetëve të Partisë Demokratike. Shok dhe shoqe deputet,
I ngarkuar nga deputetët e një grupi të deputetëve më të moshuar e deklaroj të hapur dhe i uroj punime të mira e të fryqshme sesionit të parë të legjislaturës të 12 të Kuvendit Popullor. Është nder i madh për mua që nga tribuna e lartë, me bindjen se shpreh edhe dëshirën tuaj, të falenderoj me gjithë zemër popullin ton të mrekullueshëm. Nuk ka dyshim që Partia Demokratike nuk ishte në atë sallë, po e dërgoi njërin prej përfaqësuesve më të lartë, saj nënkryetari i Partisë Demokratike në emër të kësaj partie u ndodh në punimin e të hapse pranë sesionin hapës të Parlamentit të Shqipërisë, Parlamentit të parë pluralist të Shqipërisë të marsit të prillit të vitit 1991, pra parlamentit që kishte dalë nga zgjedhjet e 31 marsit. Dhe ai lexoi aty një deklaratë, shumë prej nesh e mbajnë mend atë moment, një moment thuajse historik, kur ai publikisht i kërkoi përfaqësuesve të Partisë Punës si një mazhorancë që të gjenin shkaktarët e ngjarjes së 2 prillit dhe përgjegjësit e saj. Deklarata e Eritan Cekës, si është ta shihni në këtë kronik, ka mbetur gjatë në kujtesën vizive të shumë shqiptarë për arsye të një gjuhë që opozita po përdorte shumë e panjohur për shqiptarët aty, një gjuhë e ashpër, por padyshim dhe një kërkesë llogarie, siç i takon çdo opozite. Le ta ndjekim. Zonja dhe zotëri. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike, duke shprehur vullnetin e zgjedhjeve të tij që përbëjnë 40% të elektoratit shqiptar, qëndron në mendimin për nevojën e shtyrjes së mbledhjes së Kuvendit Popullor deri në përcaktimin e fajtorëve për vrasjen e 4 personave dhe plagosjen e 50 të tjerëve në qytetin e Shkodrës. Ashtu si gjithë populli shqiptar, ky grup e priste hapjen e punimeve të Kuvendit Pluralist si ngjarjen më të madhe për vendosjen e demokracisë në vendin tonë. Masakra e Shkodrës, e realizuar nga forcat e errta në pushtet, jo vetëm goditi rënd popullatën paqësore të këtij qyteti, por krijoi edhe një atmosferë pa sigurie dhe tensioni, në të cilën nuk mund të zhvillohen më tej veprimtaritë demokratike. Për këtë arsye, qetjen dhe dënimin e shkaktarëve të vrasjeve politike të Shkodrës, ne quajmë garancinë më elementare për zhvillimin normal të punës së Parlamentit pluralist dhe për ndërprerjen e terrorit politik. Eritan Ceka u largua nga salla pa i dhënë përgjigje Adil Çarçanit, i cili vazhdonte të kërkonte atij të kthehej në sallë për të folur ose të kthehej në sallë për të shpjeguar më tej. Padyshim që Partia Demokratike nuk kishte një shpjegim tjetër, deklarata e saj ishte publike dhe e drejtë për drejtë. Por, ndërkohë, midis ditëve të para të prillit dhe 17 prillit vitit 1991, Partia Demokratike arriti një kompromis me partinë e punës së Shqipërisë, një kompromis që ajo do të hynte në parlament me ndërmjetësinë edhe të ambasadave tuaja që ishin në Tiranë, do të hynte në parlament me një kusht, që do të ishte ngritja e një komisioni hetimor parlamentar për ngjarjet e 2 prillit në Shkodër. Më 17 prill, opozita shqiptare për herë të parë hyn në sallën e parlamentit për të marrë pjesë në një seancë që për herë të parë pra është seanca e plot, ku marrin pjesë mazhoranca dhe opozita. Kur Parlamenti i Shqipërisë, që prej vitit 1924 nuk kishte pasur një kompozim tillë, përbërë nga një mazhorancë dhe një opozitë, nuk kishte pasur një gjuhë tillë, nuk kishte pasur debate tilla. Le ta ndjekim këtë seancë pra që ishte e para mbas 64 vjetësh, ku Parlamenti i Shqipërisë kompozohej nga 2 grupime politike. Kishte ndodhur vetëm në vitin 1924, kur përfaqësuesit e opozitës të drejtuar nga Fanoli dhe përfaqësuesit e mazhorancës drejtuar nga Ahmet Zogu kishin debatuar pothuajse një vit në Parlamentin Shqiptar. Le ta ndjekim këtë kronik. 17 prill. Rifillon punimet sesioni i parë i legjislaturës së 12 të Kuvendit Popullor, ku marrin pjesë deputetët e Partisë Punës, të Partisë Demokratike, të Organizatës së Omonias dhe Komitetit Kombëtar të Veteranëve.
Në këtë seancë, deputetët miratuan komisionin e mandateve. Deputetët e Partisë Demokratike nderuan me 1 minutë heshtje të rënët në ngjarjet e Shkodrës. Menjëherë mbas hyrjes së opozitës në Parlamentin e Shqipërisë, për në Parlamentin e Shqipërisë fillojnë dhe procedurat normale. Si do funksionon dhe një parlament normal? Deri në atë kohë parlamentin mblidhej shumë rrallë, ai ishte gjithçka të përcaktuar dhe padyshim që nuk kishte as opozitë dhe ishte thjesht një parti politike. Por në këtë moment fillon të funksionojë ndryshe dhe parlamenti e fillon punën e parë, pra mënyra e parë e funksionimit të tij ishte betimi i deputetëve. Le ta ndjekim këtë moment. Betohem për nderin tim dhe për nderin e popullit tim, se do të kryej me ndërgjegje detyrin si deputet i popullit në Kuvendin Popullor. Do të përfaqësoj drejtësisht popullit. Do të mbroj me vendosmëri pushtetin e tij, rendin kushtetues dhe ligjshmërinë e shtetit juridik, lirinë e pavarësinë e vendit, të drejtat dhe liritë themelore të individit, dhe do të punoj me të gjitha fuqitë e mia për zhvillimin e begatimin e adheut, për përmbushjen e aspiratave të ligshme dhe të drejtave të pamohueshme të kombit shqiptar. Betohem. Betohem. Pra ishte një parlament i cili do ta niste gjithçka nga fillimi, sepse hapi i parë do të ishte anullimi i Kushtetutës së Shqipërisë, Kushtetutës aprovuar në vitin 1976 që e kishte bërë Shqipërinë Republikë Popullore Socialiste të Shqipërisë dhe nga ana tjetër kishte sanksionuar rolin udhëheqës të Partisë Punës, kishte sanksionuar luftën kundër fesë, pra përcaktimin e Shqipërisë si një vend ateist dhe shumë nene tjera. Padyshim që në historinë e shtetit shqiptar, po edhe në historinë e kushtetutave në përgjithësi vështirë të gjesh një kushtetutë ose vështirë të gjesh një ligj të tillë themeltar të një shteti më absurd se sa ajo e Shqipërisë vitin 1976. Dhe parlamenti i parë nis me diskutimin për hartimin e një projekt kushtetutë, një projekt kushtetutë e cila ishte bërë gati nga Partia e Punës, por që kishte shumë dobësi themelore në mënyrën se si ishte konceptuar. Partia e Punës, pavarësisht se ishte një shoqëri e lirë, mendonte që gjithsesi shumë gjëra do të vazhdonin të ishin si më parë, pavarësisht që nuk do të ishin kështu. Le ta ndjekim se cili është debati i parë i bërë për projekt kushtetutën e Shqipërisë në Parlamentin e Para Pluraliste Shqipërisë. Sot jemi mësuar me shumë prej zhvillime parlamentare, shumë prej debateve, shumë prej tyre të tensionuara, të nxehta, shumë debate në të cilën investohen politikanë me të gjithë aftësitë e tyre. Por le ta ndjekim se cila ka qenë rruga e parë, momentet e para se si politikanët kanë ecur në këtë rrugë. Pas një javë ndërprerje të punimeve, Kuvendi rifillon seancën me debatimet e deputetëve të grupeve parlamentare rreth projekt kushtetutës. Debatet e deputetëve të grupeve parlamentare rreth projekt kushtetutës së paraqitur u grupuan në 2 qendrime. Grupi parlamentar i Partisë Punës dhe të organizatës së Omonjas shfaqen mendimin që projekt kushtetuta të miratohet në parim. Deputeti Ismail Leshi, mbështetur nga deputetët e tjerë të Partisë Punës, argumentuan se për kushtet në të cilat zhvillohet jeta politike shoqërore e vendit, është e nevojshme miratimi në parim i projekt kushtetutës, duke i quajtur si një akt provizor dhe më pas, projekt kushtetuta të miratohet përfundimisht në një sesion tjetër të Kuvendit Popullor. Duke debatuar, deputetët e Partisë Demokratike shfaqen mendimin për të patur një paket ligjesh me qëllim që të zhbllokohet funksionimi normal i shtetit ligjor. Ata shprehen mendimin që të hartohet një projekt kushtetute re, për të cilën të ngrihet një komision pluralist parlamentar, ku të marrin pjesë edhe forcat politike që sot nuk përfaqësohen në parlament. Pati edhe diskutime deputetësh që nuk sollën asgjë racionale për këtë pikë të rendit të ditës. Në fund, u miratua propozimi që të jetë paket ligjesh kushtetuese. Pra, kushtetuta e hartuar nga Partia e Punës, pra që kishte filluar të përgatitej u hodh poshtë. Vendi nuk mund kishte një kushtetutë, nuk mund kishte një kushtetutë se kërkoi ende një kohë për ta përgatitur. Atë kërkoi më shumë eksperiencë dhe patyshim konsultim me shumë prej organizmave ndërkombëtar që në atë kohë në Shqipëri nuk i kishin dëgjuar madje as emrin dhe nuk i dinin as veprimtarinë e tyre. Prandaj opozita këmbguli që nga një kushtetutë kishim një paket ligjesh që u quajtën atë kohë dispozitat kryesore
kushtetuese me cilat vendi do të drejtohej deri në hartimin e një kushtetute. Në të vërtetë dispozitat kushtetuese u aprovuan në vitin 1991, por ato zgjatën shumë më tepër sa mendoi në atë kohë. Nëse në atë kohë mendoi që këto do të ishin dispozita që do të shkonin jo më shumë se sa 6 muaj, ato u shtyn projekti i parë i kushtetutës i hartuar në nëntor të vitit 1900 i bërgati dhe i hedhur për votim në nëntor të vitit 1994 u rrëzua dhe vetëm në nëntor të vitit 1998 Shqipëria pati një kushtetutë që zëvendësoi dispozitat kryesore kushtetuese. Pra, këto dispozita kushtetuese që mendohet se do zgjasnin 6 muaj në të vërtetë zgjatën 7 vjet, pikërisht 7 vjet, pra 7 vjet e gjysmë, nga prilli i vitit 1991 deri në nëntor të vitit 1998. Le të ndjekim tani se si u aprovuan dispozitat kushtetuese, që ishte paketa e parë ligjore themelore shqiptare, ndryshe nga sa kishin qenë në Shqipëri që prej vitit 1925 në vazhdim. Dispozitat të përgjithshme. Neni 1. Shqipëria është republikë parlamentare. Sovraniteti kombëtar buron nga populli dhe i përket atij. Ka vërejtje? Në mendimet që shfaqen deputetët e grupeve parlamentare rreth projektit kustetutës, i bashkonte preokupacioni për të miratuar ligje që t'i rezistojnë kohës, pati mirë kuptim për të përdorur konsensusin dhe sa më rrallë mekanizmin e votës. Pasi debatimi konstruktiv dhe pasi u dëgjua dhe mendimi i juristëve për çdo nen të projektit kushtetutës, deputetët miratuan ligjin për dispozitat kryesore të kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Pra dispozita kryesore kushtetuese u aprovuan, Shqipëria sikur se thash mendonte do të kishte shpejt një opozitë, në të vërtetë kjo opozitë do të zgjaste shumë vite. Do të zgjaste deri në nëntor të vitit 1998 derisa ne të kishim një ligj dhe atëherë të kontestuar. Por gjithsesi rikthehemi në rrjedhën normale të gjërave, jemi në spacion kohore nga mesi i marsit vitit 1991, kur filloi fushata elektorale, 31 marsi vitit 1991 zgjedhje Para Pluraliste, demokratike dhe të lira në historinë e Shqipërisë, padyshim, dhe të parat që prej zgjedhjeve relativisht lira të vitit 1923, që gjithsesi kishin një lloj demokracie. Pra jemi në momentin që parlamenti i parë pluralist ka filluar të funksionojë. Shqipëria kishte harruar konceptin e një parlamenti pluralist përbërë nga mazhoranca dhe opozita, por tashmë funksionimi ka nisur. Vijmë në një moment tjetër shumë të rëndësishëm. Parlamenti duhet zgjidhte presidentin e ri të Shqipërisë. Presidenti i Shqipërisë për herë të parë do të ishte figura më e rëndësishme e vendit deri në atë moment. Presidenti kishte qenë thjesht një figurë honorifike dhe vendi ishte drejtuar përmes sekretarit parë të Partisë Punës së Shqipërisë. Për herë të parë, Ramizalia që propozohej tashmë nga Partia e Punës si kandidat për president, do të detyrohej të jepte dorëheqjen nga partia që drejtonte, do t'i përkushtojë kryesisht shtetit, do të ishte një figurë e pavarur politikisht. Xhelil Gjoni, numri 2 i Partisë Punës në Komitetin Qendror, propozoi atë që përflitet dhe atë që pritej nga gjithë Ramizalin. Ramizalin i cili, si kryetari i Partisë Punës, si drejtuesi i Partisë Punës, kishte humbur në zgjedhjet e 31 marsit në një nga zonat qendrore të Tiranës, aty kishte themeluar në 8 nëntor të vitit 1941 Partia Komuniste e Shqipërisë dhe ishte sfiduar nga një inxhinier gjeolog i quajtur Franco Croqi. Ramizalia propozohet zyrtarisht për president, Partia e Punës i kishte votat. Le ta ndjekim këtë moment propozimi të bërë nga Xhelil Gjoni. Është një privilegj i veçantë për mua që në emër të më së tri deputetëve të këtij parlamenti të paraqes propozimin ton për vendin e presidentit të Republikës. E kam për ndere kënaqësi që në emër të tyre të ftoj parlamentin për zgjedhur në këtë detyrë me përgjegjësi historike shokun Ramiz Alia. Shoku Ramiz sot është personaliteti politik më i shquar i vendit tonë. Ai gëzon një popularitet pa diskutueshëm brenda vendit dhe një afirmim të gjerë në shkallë ndërkombëtare. Në të vërtetë, Partia e Punës Shqipërisë nuk kishte nevojë për kundërshtimin e opozitës, kundërshtimi i saj ka qenë shumë i ashpër, pothuajse debatuesit kryesorë ose diskutantët kryesorë të Partisë Demokratike të Shqipërisë, opozitës së asaj kohe, ashpër kritikuan Ramizalin, kishte kritika të cilat paralajmëruan që politika shqiptare nuk do ta falte atë për mënyrën se e kishte drejtuar vendin në 8 vite dhe faktin që kishte qenë bashkëpunëtor i afërt i Enver Hoxhës. Por Partia e Punës i kishte votat për të përcaktuar ajo vetë
presidentin e Shqipërisë. Votimi u hap, ai drejtoi, komisioni i votimit drejtoi nga një njeri relativisht i paanshëm që ishte drejtuesi i organizatës Omonia Panajot Barka, deputet në atë kohë. Le ta ndjekim këtë kronik në të cilën tregoj se si u votuar për presidentin Ramizalia dhe cili ishte rezultati i votimit. Në të vërtetë pati një moment të diskutueshëm në mes për arsye se sipas dispozitave kryesore kushtetuese presidenti nuk mund zgjidhej me një kandidat. Mazhoranca e asaj kohe kërkoi opozitës, pra Partisë Demokratike që të vendoste një përfaqësues të saj, një kandidat për president, opozita refuzoi që të vendoste një kandidat për president. Atëherë sipas dispozitave kryesore, pra sipas ligjeve të kohës, mazhoranca u detyrua të nxirrte 2 kandidatë për president për të zgjedhur njërin prej tyre. Kandidati i dytë i improvizuar në sallë ishte Namik Dokle, në atë kohë deputet dhe ish kryeredaktori i gazetës Puna, njerëz prej gazetave ndihmëse të Partisë Punës në atë kohë për organi i bashkimeve profesionale. Ramizalia dhe Namik Dokle konkuruan midis tyre në një ballafaqim pra të fshet, në një votim të fshet për të përcaktuar se kush do të ishte presidenti i vendit. Le ta ndjekim këtë material. Komisioni i votimit i ngritur në sesionin e parë të legjislaturës së 12 të Kuvendit Popullor, në përfundim të votimit që u bë për zgjedhjen e presidentit të Republikës së Shqipërisë, pasi hapi kutinë e votimit dhe numëroi 1 për 1 votat, vëren se morën pjesë në votim 245 deputet ose 98% e deputetëve të Kuvendit Popullor. U gjetën të vlefshme 174 vota. Nga këto, 172 vota ose 68.8% të të gjithë deputetëve janë pro kandidatit për president Ramizalis. Në të vërtetë, sikur se e shihni, Namik Dokle ishte propozuar nga 30 deputet, 30 prej tyre kishin firmosur për emrin e tij si kandidat për deputet, por vetëm 2 prej tyre kishin dhënë atij votat. Pra ishte propozuar nga 30 vetë dhe kishte marrë vetëm 2 vota, pothuajse të gjitha votat, 172 nga 174 vlefshme kishin shkuar në favor të Ramizalis. Një figurë, padyshim figura më e rëndësishme politike në vend, të paktën deri në atë ditë, kishte qenë njëri prej drejtuesve kryesorë të Partisë Punës, njëri prej sekretarëve të Komitetit Qendror të Partisë Punës, pasardhës i Enver Hoxhës i deklaruar pas eliminimit me veçeu të vitin 1981 dhe i ardhur në krye të Komitetit Qendror të Partisë Punës Shqipërisë dhe pas presidenti i vendit në prill të vitit 1985 pas vdekjes së Enver Hoxhës. Për herë të parë, mbas një karriere thuajse 50 vjeçare në krye të Partisë së Punës ose në Partinë e Punës, Ramizalia do detyrohej zyrtarisht të hiqte dorë nga kjo parti dhe të mbetej thjesht presidenti i vendit. Le të shohim se si e bëri ai shfaqjen e tij të parë në Parlamentin Pluralist dhe betimin që bëri, duke u betuar pra që do të ishte një president i paanshëm, pavarësisht se mandati i tij nuk zgjati 5 vjet siç parashikonte dispozitat kryesore kushtetuese. Kryetari i kryesisë së Kuvendit Popullor, Kastriot Islami, fton presidentin e Republikës, Ramizalin. Betohem solemnisht në nderin tim për besnikrin ndaj popullit dhe atë dheut, ndaj idealeve të lirisë dhe të përparimit, të pavarësisë dhe paprekshmërisë toksore të Shqipërisë. Betohem të respektoj kushtetutën dhe ligjet e vendit tim, të mbroj e zhvilloj demokracinë, liritë e të drejtat e njeriut dhe të plotësoj me vullnet e ndërgjegje të gjitha detyrat si president i Republikës së Shqipërisë. Betohem. Nderuari kryetar, të nderuar deputet, zotrinj të trupit diplomatik, të dashur miq e të ftuar. Kuvendi Popullor më ngarkoi një detyrë me përgjegjësi shumë të madhe përpara popullit e atë dheut
përpara kushtetutës e shtetit. Për këtë ju faleminderit. Besimi juaj më obligon që udhëhequr kurdoherë nga interesat e shenjtë të popullit, t'i kushtoj kësaj detyre sublime të gjitha energjitë e mia, të vënë shërbim të atë dheut çdo gjë të vlefshme që mund të ketë në personin tim, të sakrifikoj edhe jetën po ta lyp nevoja për të mirën e mbarsinë e tij. E pra ishte ky momenti i zgjedhjes Ramizalis presidenti i Shqipërisë në prill të vitit 1991. Për herë të parë mbas 50 vjetësh ai ishte detyruar, pra që prej vitit 1942 kur ai kishte aderuar në Partinë Komuniste të Shqipërisë, ose në fund 41-shit, ishte i detyruar të hiqte dorë nga partia që në të cilën kishte marrë pjesë dhe të ishte thjesht presidenti i shqiptarëve. Mandati i tij ishte 5 vjeçar që prej prillit vitit 1991 deri në prill të vitit 1996. Por Ramizalia do ta konsumonte këtë mandat vetëm për një vit, vetëm për 12 muaj, mbas zgjedhjeve të 22 marsit 1992 dhe mbas fitores plebiscitare të Partisë Demokratike, opozitës kryesore në ato zgjedhje, ai u detyrua të jepte dorëheqjen për t'i lënë vendin për t'i hapur rrugë ardhjes në krye të shtetit si president i vendit Sali Berishës, kryetar i Partisë Demokratike. Pra jemi në këtë moment, sikurse thash, në prill të vitit 1991 kur Parlamenti i Para Pluraliste ishte i detyruar të bënte shumë prej veprimeve bazike që nuk ishte ditur kurrë t'i bënte më parë një parlament shqiptar. Kishte arritur të aprovonte një dispozitë kryesore kushtetuese, kishte arritur të ngrinte një komision hetimor parlamentar që në fillimet e funksionimit të tij kishte arritur të zgjidhte presidentin e vendit. Kishte ardhur momenti tjetër kur Parlamenti i Para Pluraliste i Shqipërisë duhet zgjidhte kryeministrin e vendit dhe qeverinë e tij. Padyshim që propozimi për kryeministër i takonte mazhorancës, Partisë Punës së Shqipërisë, e cila kishte drejtën të krijonte qeverinë. Partia e Punës së Shqipërisë caktoi si kandidat për kryeministër, si kryeministër, ca kandidat që do të votojnë në parlament, Fatos Nanën, kryeministër aktual i cili kishte ardhur në krye të qeverisë shqiptare në 24 shkurt të vitit 1991 duke zëvendësuar Adil Çarçanin. Pra, Fatos Nano, kryeministri në detyrë, ishte rimandatuar nga Partia e Punës së Shqipërisë për të krijuar qeverinë e re. Fatos Nano tentoi të krijonte një qeveri me bazë të gjera, ai tentoi të merrte si përfaqësues të opozitës në partinë e tij, pra të krijonte një qeveri të koalicionit të gjerë, por opozita refuzoi prerë. Ajo nuk do të merrte pjesë në një qeveri që drejtohej nga një përfaqësues i Partisë Punës, sepse i takonte Partisë Punës si ta ngrinte qeverinë. Një moment shumë i vështirë, por përpara se të shkojmë tek programi elektoral i kësaj qeverie, tek programi qeverisës dhe tek fjala e kryeministrit, le të ndiqim pak momente spotet publicitare dhe rikthehemi sërish. Jemi rikthyer sërish në transmetim në këtë emision të fokusuar tek zgjedhjet e 31 marsit vitit 1991 si një moment shumë i rëndësishëm në historinë e Shqipërisë, si moment si zgjedhjet e para pluraliste, të lira dhe demokratike, dhe zgjedhjet e para krejtësisht lira pas atyre të 1923-shit, pas 64 vjetësh, kur Shqipëria kishte pasur zgjedhje relativisht të lira, por padyshim këto ishin të para të lira, demokratike dhe të ndershme, pra zgjedhjet e para ku Partia e Punës Shqipërisë që prej 46 vjetësh drejtonte vendin me dorë të ekurt, kishte tashmë një konkurrent cilin arriti ta mundte në këto zgjedhje, por që ishte një opozitë aktive në Parlamentin e Shqipërisë. Partia Demokratike ishte vendosur në krahun e majt të ekranit, po në krahun e djathtë të Parlamentit të asaj kohe, për të bërë një opozitë që nuk ishte njohur në Shqipëri. Mazhoranca kishte zgjedhur tashmë presidentin e vendit Ramizalin, i cili kishte marrë 172 vota nga 250 deputetët e Parlamentit shqiptar, por nga ana tjetër duhet të zgjidhte dhe qeverinë. Ishte mandatuar si krijuesi i qeverisë Fatos Nano, kryeministri në detyrë, i cili kishte ardhur në krye të qeverisë shqiptare rreth 2 muaj më parë, në 24 shkurt të vitit 1991 pas krizës provokuar nga rrëzimi i monumentit të Enver Hoxhës. Fatos Nano tenton të përfshi në qeverinë e tij dhe opozitën, e cila refuzon të jetë pjesë e kësaj qeverisje. Gjithsesi ai krijon një kabinet i cili do të shquhej nga gjë. Do të ishte i pari kabinet, megjithëse me shumë diskutime, që nuk do të kishte më përfaqësuesit e vjetër të Partisë Punës. Do të ishte një kabinet kryesisht i ri me profesor universiteti që tentonin të cilin një vizion të ri të Partisë Punës. Le ta ndjekim fjalimin e Fatos Nanos për kryeministri i vendit në parlament. Të nderuar deputet, seanca e sotme shënon një hap të ri të rëndësishëm në zhvillimin e punimeve të këtij kuvendit Para Pluraliste. Nevoja e rifillimit mbi baza të reja të veprimtarisë së pushtetit ekzekutiv nga qendra deri në bazë është urgjente në kushtet e sotme të vështirësive të mëdha ekonomike, të paqëndrueshmërisë së rendit publik e të lëkundjes besimit njerëzve për të ardhmen e vendit.
bashkëpunimi i të gjitha forcave politike, brenda dhe jashtë parlamentit, për kapërcimin e kësaj situate të rëndë, për stabilizimin e zhvillimeve demokratike dhe për intensifikimin e marrëdhënieve me botën, është bërë imperativ i ditës. Programi i qeverisë mbështetet në 2 objektiva kryesor, realizimi i cilëve do synohet arrihet me masa të gërshetuara. Së pari, të ndërpritet rënja e ekonomisë dhe të futet ajo në rrjedhën e stabilizimit. Kjo do të synohet të arrihet përmes masash të tilla si nxitja e interesimit material të punonjësve me anë të rritjes pagave të pjesëmarrjes në fitime, mbi bazën e shtimit prodhimit, sigurimit të fondit nevojshëm të mallrave të konsumit e të lëndëve të para dhe shfrytëzimit më intensiv të pasurive natyrore e njerëzore që ka vendi. Së dyti, të kryhet kalimi gradual dhe i plot në ekonominë e tregut, ku të bashkëjetojnë e konkurrojnë të gjitha format e pronës, duke u harmonizuar me rolin rregullues e kontrollues të shtetit. Thelbi i masave të reformës është privatizimi i ekonomisë dhe garantimi ligjor e praktik i iniciativës sipërmarrëse të gjitha subjekteve. Pra kryeministri Fatosnano po tentonte të ndërtonte një strukturë qeveritare, po tentonte të ndërtonte një Shqipëri 3 ngritur mbi një gërmadh. Ishte totalisht një gërmadh, vendi ishte i paralizuar, ekonomia e centralizuar socialiste nuk punonte, punonjësit paguheshin me atë të famshmin 80%. Pra pavarësisht nëse punonin ose jo, dhe në momentet që nuk kishte punë merrnin 80% të rrogës, një sistem pa asnjë lloj efikasiteti në vend, kishte filluar të ndiej uria në shumë prej rrethave të vendit, pavarësisht se filloi të lulëzonte iniciativa e lirë e cila po mbushte tregun ato vende që linte bosh partia linte bosh pra ekonomia e planifikuar socialiste. Gjithsesi, kryeministri i vendit bën përpara parlamentit, prezanton përpara parlamentit strukturën e kabinetit të tij, një kabinet në cilin refuzuan të merrnin pjesë përfaqësuesit e opozitës shqiptare, të cilët u deklaruan që do të marrin pjesë, do të qëndrojnë në parlament për të bërë oponencë qeverisë së Fatosnanos. Le ta ndjekim pra këtë moment. Mbi bazën e pëlqimit presidentit, ju paraqes përbërjen e qeverisë re, e cila përfshin edhe disa dikastere të reja që lidhen me nevojat e riorganizimit që burojnë nga reformat juridike dhe ekonomike që kemi ndërmarrë. Në vijim, kryeministri e vuri theksin në problemet që kërkojnë zgjidhje të ngutshme për të siguruar stabilitetin ekonomik dhe të rendit publik dhe për të garantuar zhvillimin e demokratizimit. Pastaj, ai komunikoi përbërjen e qeverisë së re. Në fund, deputetët bën pyetje për përbërjen dhe strukturën e qeverisë. Pas pushimit, në seancën tjetër, kryeministri ju dha përgjigje pyetjeve të deputetëve të paraqitura me shkrim. Në vijim, filluan diskutimet me frym debati rreth platformës së qeverisë së re. Deputetët e Partisë Demokratike e kundërshtuan alternativën ekonomike të kësaj qeverie. Ata nuk ja dhanë votbesimin qeverisë së Fatosnanos. Ajo fitoi votbesimin me 2/3 e votave të kuvendit. Padyshim që opozita nuk mund të jepte votbesimin një qeverie, pavarësisht se kjo ishte e pabesueshme për shumicën e shqiptarëve, sepse nuk e kuptonin që një opozitë nuk mund të votojë për qeverinë. Shumë prej tyre u befasuan nga fakti që opozita nuk pranoi të ishte pjesë e qeverisë. Pamje shpeshherë shumë ndryshme, ose pamjet të cilat janë shumë ndryshme nga pamjet aktuale të parlamentit shqiptar, mjafton të shihni kryetarin e asaj kohe, Kastriot Islami, kryetarin e parlamentit, i cili i bie një zile për të treguar diferencën midis një seance dhe pushimit të saj, por gjithsesi pavarësisht mungesës eksperiencës, pavarësisht mungesës traditës, pavarësisht mungesës të traditës politike në vend dhe mungesës eksperiencës së pjesës më të madhe të politikanëve, seancat parlamentare të asaj kohe kanë qenë thellësisht demokratike, kanë qenë seanca në të cilat opozita ishte shumë e ashpër, por shumë e drejtë për drejtë dhe mazhoranca tentonte të mbrojë. Gjithsesi, kjo mazhoranca pra Partia e Punës së Shqipërisë kishte mandatuar për kryeministër Fatosnanon e kishte shumë vështirë të shkonte më tej. Gjendja në vend, sikur të thash, ishte të jetë e rënduar, ndërkohë që sindikatat, Bashkimi i Sindikatave të Pavarura të Shqipërisë, që sapo ishte krijuar në mes të janarit, kishte deklaruar që në rast se nuk do të zgjidheshin disa nga problemet më jetike ekonomike, vendi do të kalonte në krizë përgjithshme. Sindikatat e Pavarur deklaruan që momenti i fillimit të krizës do të ishte 15 maj i vitit 1991. Pra, Fatosnano kishte vetëm 2 javë kryeministër dhe kryetari i qeverisë, ai mori një tur europian për të tentuar të gjente ndihmë nga disa vende europiane, por në të gjitha vendet që ai vizitoi, dyert ju mbyllën, askush nuk pranoi të negocionte me një qeveri
ish komuniste, pra një qeveri komuniste ende, e cila nuk kishte, ose dhe të një vendi në cilë nuk kishte fituar opozita. Në gjithë vendet e tjera të Europës lindore, opozitat i kishin fituar tashmë zgjedhjet dhe qeverisnin vendin, pra opozitat antikomuniste. Dhe sikur se thash, në maj të vitit 1991 filloi greva e përgjithshme e punëtorëve të Shqipërisë, një grevë që paralizoi krejtësisht Shqipërinë. Rrallë, për të mos thënë, unë të paktën nuk më mend asnjë gjë të ngjashme si ajo grevë. Le të ndjekim imazhet. Gjendja tepër shqetësuese politike, ekonomike e sociale e vendit vazhdon të keqësohet dita ditës për shkak të grevës së përgjithshme të punonjësve, të grevës së orisë të minatorëve të Valiasit e të punëtorëve të tjerë, si reagim ndaj mos plotësimit të 15 kërkesave të paraqitura ndaj qeverisë së Fatos Nanos. Shumë prej imazheve, në të vërtetë na mungojnë, ka imazhe shumë të rënditse të asaj greve, minatorët e Valiasit vendosën, pavarësisht se u paralizua, sikurse thash gjithë prodhimi i vendit, po ndërkohë ishte i paralizuar, pavarësisht se u hodhën në grevë pothuajse punonjësit e gjithë Shqipërisë, meqense kërkesat nuk po plotësoheshin, minatorët e Valiasit hynë në një grevë urie në thellësitë e minierës. Janë pamje të rënditse, shumë prej jush nuk janë pjesë e këtij përsyesje, ne jemi mbështetur mbi sa materiale filmike, por pamjet janë të rënditse, minatorët u vendosën në thellësi të minierave dhe nuk pranuan, ngujuan thellësitë minierave dhe nuk pranuan të dalin pa dhënë dorëheqjen kryeministri i vendit, pa kryeministri Fatos Nano. Ndërkohë, me mija e mija punonjës të tjerë u ngritën në përkrahjet tyre duke filluar protestat, disa prej cilave përfunduan me përleshje të ashpra me policinë në sheshin qendror të Tiranës. Në parlament situata ishte shpërthyese, vetëm opozita mund ta qetësonte populli për protestën popullore, por ajo kishte vendosur që të qëndronte në mbështetje të protestës përderisa kryeministri i vendit Fatos Nano do të jepte dorëheqje. Një kryeminist i cili kishte vetëm 2 javë në krye të qeverisë nuk kishte asnjë mundësi, ishte krejtësisht i paralizuar. Po si e shihte gjendjen e vendit presidenti, i cili që atë moment ishte distancuar, se divorcuar nga partia e punës Shqipërisë, ishte larguar nga partia e punës Shqipërisë dhe drejtonte thjesht si presidenti i vendit. Le të ndjekim deklarimin e Ramil Zalis për situatën në atë kohë, pra situatën politike në atë kohë. Në kuadrin e diskutimit që po bën parlamenti për situatën në vend, dëshiroj të them edhe unë disa mendime. Nuk ka dyshim dhe është e tepër të komentoj se gjendja është shumë e rëndë. Këtë thuaj se të gjithë oratorët e theksuan. Fakti është që në jetën tonë të përditshme çdo gjë po politizohet. Gjë që padyshim çon drejt acarimeve, drejt rritjes tensioneve, pra edhe konfrontimeve të ndryshme. Ky ishte deklarimi i parë i presidentit përpara parlamentit, ai tentoi të ulte tonet, por kishte të pamundur. Sikur se thash, në fund të majit të vitit 1991 dhe në ditët e para të qershorit të këtij viti, Shqipëria ishte krejtësisht e paralizuar. Nuk funksiononte më asgjë, me përshtim të pakfurrave të bukës që mbaheshin dhe me thirrjen e opozitës për të mos bllokuar ushqimin e përditshëm të vendit. Minatorët e Valiasit ndodheshin tashmë prej disa ditësh në grevë urie, solidariteti me ta ishte i jashtëzakonshëm, deputetët i vizitonin thellësitë, deputetët e opozitës i vizitonin thellësitë minierës, ndërkohë që përfaqësuesit e mazhorancës nuk shihnin më asnjë zgjedhje. Të gjitha negocimet asaj kohe, negocimet midis mazhorancës dhe opozitës dështuan dhe ishte e pamundur. Kërkesa ishte një dhe e prerë. Pra të gjitha kërkesat e tjera mund të binin dhe të reduktoheshin me një kërkesë e cila duhet merrte zgjidhje. Dorëheqja e menjëhershme e kryeministrit Fatos Nano dhe zëvendësimi i tij me një qeveri tjetër. Ç'do të ndodhte pra Shqipëri? A do të sillte, a do të ishte e gatshme, dhe kjo ishte pyetja kryesore që Partia e Punës shtroi në atë kohë, a do ishte e gatshme opozita shqiptare që në rast dorëheqje të Fatos Nanos të jepte mundësinë pra partisë më të madhe, partisë kryesore të mazhorancës, që të ndërtonin një qeveri të përbashkët. Pra, a do të merrte përsipër opozita të merrte pjesë në parlament, a do të pranonte të merrte pjesë në qeveri së bashku me mazhorancën. Në këtë debat të nxehtë, në qershor të vitit 1991, pas presionit të gjerë popullor, Fatos Nano vendos të japë dorëheqjen. Le ta ndjekim këtë moment. Të nderuar deputet, mbas konsultimeve të partive politike dhe
pjesëmarrjes në këto konsultime të kryesisë së bashkimeve të sindikatave të pavarur të Shqipërisë, po ju lexojmë njoftimin e mëposhtëm. Partitë politike në mbledhjen e datës 3/6/1991 ranë dakord. 1. Qeveria të jap dorëheqjen. 2. T'i sugjerohet Presidentit të Republikës Shqipërisë, kryeministri i ri i propozuar nga Partia e Punës, i cili në bashkëpunim me partitë politike të hartojë përbërjen e qeverisë dhe programin e saj mbi bazën e disa drejtimeve themelore të përpunuara në konsultimet ndërpartiake. 3. Antarët e qeverisë re të shkëputen nga partitë përkatëse dhe të mos kenë të drejtën të formojnë parti dhe të kryejnë veprimtari partiake dhe elektorale. 4. Qeveria e re të mos ketë të drejtën e subjektit elektoral. 5. Të kryejnë zgjedhjet e reja në një datë përshtatshme në periudhën maj-qershor 1992. Bashkimet e sindikaturave të pavarura të Shqipërisë ranë dakord që në bashkëpunim me qeverinë e re të garantojnë paqen sociale për të mos bërë grevë gjatë funksionimit të kësaj qeverie. Pra ishte 3 qershori vitin 1991 kur palët në parlament kishin gjedhur më në fund marrëveshjen e tyre kryesore. Një marrëveshje e cila pavarësisht shumë pikave të hartimit saj konsistonte në 2 pika kryesore derivat të cilës ishte 1/3. 2 pikat kryesore ishte dorëheqja e kryeministrit Fatosnano dhe krijimi i qeverie të re të koalicionit dhe e dyta shpallja e zgjedhjeve të parakohshme, zgjedhje që do të ndërmerreshin sapo të stabilizohej vendi, pra sapo qeveria e re të stabilizonte vendin. Derivati këtyre dyjeve ishte pika e tretë, sipas cilës sindikatat e pavarura të Shqipërisë do të ndërprisnin grevën që nga ky moment do të jepnin mbështetjen e tyre qeverisë së re që do të krijojë. Po në datën 3 qershor, kryeministri i vendit Fatosnano u kthye në parlament për dhënë dorëheqjen. Ishte dorëheqja e tij e parë, në të vërtet më pas në karrierën e tij politike ai do të kishte disa dorëheqje të tjera, ishte për dytën herë, pra ishte qeveria e dytë që ai kishte krijuar në 1997, 6 vjet më pas, ai do të rikthehej për krijimin e një qeverie të re në gusht të vitit 1997. Po le të ndjekim këtë moment të parë, pra një nga momentet e para të karrierës politike të Fatosnanos, në muajt e parë të karrierës së tij, pavarësisht se ishte qeveria e dytë që drejtonte, kur në 3 qershor të vitit 1991 Parlamentin e Shqipërisë ai jep dorëheqjen. Jam i ngarkuar nga qeveria të paraqes qëndrimin e saj unanim për sa vijon. Në pamundësi për të ushtruar detyrën si rrjedhoje mungesës së mbështetjes nga ana e forcave politike dhe e bllokimit të veprimtarisë saj nga grevat, të cilat nisën pa kaluar as 3 ditë nga marrja e votbesimit, Këshilli i Ministrave pranon të jap dorëheqjen. Qeveria kërkoi hapur bashkëpunim me të gjitha forcat politike e të sindikatave për të pezulluar grevat të paktën deri në fund këtij viti. Po me këtë kërkesë ajo ju drejtua edhe kuvendit, por nuk gjeti realisht përkrahjen e duhur. Pra ishte 3 qershori i vitit 1991, Fatosnano do të zgjidhej, do të propozohej për ministri i marrëdhënieve ekonomike me jashtë në qeverinë e re që pritej të krijohej, por ai nuk do ta marrë këtë vend. Në të vërtetë, pak ditë më pas, vetëm 7 ditë më pas, në 10 qershor të vitit 1991, kongresi i 10 i partisë, në qershor të vitit 1991, kongresi i 10 i Partisë Punës Shqipërisë, mbasi ndroi emrin e Partisë Punës në Parti Socialiste, do ta zgjidhte atë kryetaren e Partisë Socialiste të Shqipërisë. Një post të cilin ai do ta mbante me disa muaj ndërprerje në vitin 1998, do ta mbante që prej vitin 99, do ta mbante që prej vitit 1991 deri në vitin 2005, pra deri në 1 shtator të vitit 2005 kur deklaroi dorëheqjen nga kreu i Partisë Socialiste. Pra me përshtim të disa muajve, prej janarit deri në shtator të vitit 1999 kur ai po vetë deklaroi dorëheqjen dhe sërish u rikthye në Kongres si kryetari i Partisë Socialiste, ai do ishte jo vetëm kryetari i Partisë Socialiste, po njëri prej politikanëve padyshim më të rëndësishëm në vend. Përpara sa të vijoj me kronikat e tjera, le të ndjekim edhe një herë spotet publicitare dhe rikthehemi për minutat e fundit të emisionit. Jemi rikthyer sërish në transmetim në këtë emision të fokusuar tek një moment shumë i rëndësishëm historik i Shqipërisë, një moment i cili ka pothuajse spacion kohore të 3 muajve, fillon në mars të vitit 1991 dhe përfundon në qershor të vitit të po këtij viti dhe që përfshin brenda tij zgjedhjet e para pluraliste të Shqipërisë ato 31 marsit 1991. Kemi ndjekur në serinë e mëparshme, pra serinë e djeshme, jemi rikthyer sot në vijimin logjik të këtij emisioni mbështetur në një dokumentar të njohur të kohës,
i cili risjell edhe një herë në vëmendjen tuaj të gjitha ndodhjet atij momenti që është jo vetëm momenti i parë i zgjedhjeve pluraliste në Shqipëri, por është momenti i lindjes partive politike, është si thua djepi shumë prej politikanëve ose momenti i lindjes shumë prej politikanëve që ende vazhdojnë të drejtojnë vendin dhe thuajse për 20 vjet e kanë drejtuar dhe vijojnë ende ta drejtojnë atë. Jemi në një moment shumë të rëndësishëm në 3 qershor të vitit 1991, kryeministri Fatosnano, i cili kishte krijuar qeverinë në fund të prillit dhe kishte arritur ta mbante atë më pak se 40 ditë, pra më pak se 40 ditë, kishte dhënë dorëheqje. Në 3 qershor të vitit 1991, ai dha dorëheqjen përpara parlamentit në pamundësi të ushtronte detyrën e tij si pasojë e grevës së sindikatave të pavarura të Shqipërisë. Po në 3 qershor, partitë politike kishin arritur një kompromis për krijimin e qeverisë të përbashkët, një qeveri e cila mbas diskutimeve në parlament do të quhej qeveria e stabilitetit. Qeveria e stabilitetit kombëtar për arsye se do të tentonte të stabilizonte vendin mbas paralizës së plotë të tij prej grevës së sindikatave të pavarura të Shqipërisë. Në 3 qershor, mbas bisedimeve deri në orët e vona të natës, duke gdhir data 4, Sali Berisha, Xhelil Gjoni dhe Sabri Godo arrin në kompromisin për krijimin e një qeverie që do të drejtohej nga Ylli Bufi, një emër i panjohur në fushën e madhe politike, por një ministër me një karrierë gjithashtu të gjatë administrative, kishte qenë ministër i industrisë në vitin e fundit të qeverinë e Nanos, një njeri pa rekorde negative në pamjet parë dhe një kryeministër i cili në të vërtetë në mënyrën se si drejtoi vendin do të kishte nota pozitive, pra për mënyrën se si ai e drejtoi vendin. Në 4 qershor, Ylli Bufi do të zgjidhej kryeministri i Shqipërisë në një moment pritje nga gjithë. Le ta ndjekim se si u deklarua emri i tij nga kryetari i kuvendit Kastrioti Islami përpara deputetëve. Jam i ngarkuar të lexoj një njoftim të presidentit. Pasi pranova dorëheqjen e kryetarit të Këshillit të Ministrave dhe u konsultova me përfaqësuesit e grupeve parlamentare e të partive politike, në bazë të netit 28, pika 6 të ligjit numër 74 në thënjë, datë 29/4/1991, për dispozitat kryesore kushtetuese, vendosa që për të formuar qeverinë e re, të emroj në detyrën e kryetarit të Këshillit të Ministrave Ylli Bufin. Presidenti i Republikës, Ramiz Alia. Ekonomist me profesion, një pjesëtar i kabinetit Nano, gjithashtu një zëvendës ministër relativisht i vjetër, pra me një karrierë administrative, Ylli Bufi do të krijonte një qeveri të përbashkët me Partinë Demokratike. Përfaqësuesit e Partisë Demokratike në qeverinë e re do të ishin të nivelit më të lartë zëvendës kryeministër dhe ministri i ekonomisë do të ishte Gramos Pashko, një nga emrat MNZ të Partisë Demokratike, ministri i financave do të ishte Genc Ruli, po ashtu një emër shumë zë, një nga themeluesit e Partisë Demokratike, ministri i kulturës do të ishte Pret Zogaj, ministri i ndërtimit do të ishte Emin Mysliu dhe Agim Mero, në mos gaboj. Pra, do të kishte një përfaqësim shumë të madh të Partisë Demokratike, e cila në të vërtetë po merrte peshën kryesore të qeverisë së vendit. Në të vërtetë misioni i kësaj qeverie ishte stabilizimi i vendit pas grevës përgjithshme të sindikatave të pavarura të Shqipërisë të 15 maj deri në 3 qershor, ishte sigurimi i furnizimit të popullatës dhe shtrirja e shpërndarja e furnizimeve në të gjithë vendin dhe përgatitja e zgjedhjeve të ardhshme të parakohshme në Shqipëri. Zgjedhje që pritet të bëheshin në një spacio jo më shumë se sa një vit që nga ajo datë. Në të vërtetë zgjedhjet do të zhvilloheshin eksaktësisht një vit nga zgjedhjet e asaj kohe në 22 mars të vitit 1992. Por le të ndjekim tani se cili ishte fjalimi ose dalja e parë publike e Ylli Bufit, ende deputeti i Parlamentit të Shqipërisë dhe nënkryetar i këtij parlamenti përpara deputetëve. Të nderuar deputet, marrëveshja e re politike për krijimin e një qeverie koalicionit të stabilizimit të vendit është një zgjidhje e mençur e partive politike dhe e këtij kuvendi për kapërcimin e situatës tepër kritike që po kalon vendi ynë. Ajo përbën të vetmen alternativë për stabilizimin e gjendjes ekonomike, politike e sociale të vendit dhe për konsolidimin e zhvillimin e mëtejshëm të proceseve të demokratizimit në Shqipëri. Kjo zgjidhje u arrit edhe në saj të angazhimit të bashkimit të sindikatave të pavarura dhe të konfederatës të sindikatave të Shqipërisë për të ndërprerë grevat deri në zgjedhjet e reja që do të bëhen mbas këtij viti. Më poshtë kryeministri Ylli Bufi vazhdoi. Qeveria e re e posakrikuar, të cilën unë kam nderin të kryesoj, në përbërjen e saj ka antar nga Partia e Punës, nga Partia Demokratike, nga Partia Republikane, nga Partia Social-Demokrate dhe Partia Agrare. Në bazë të propozimeve që i bëra presidentit, ai, në mbështetje të paragrafit të 3
të nenit 33 të ligjit numër 7491, datë 29/4/1991, për dispozitat kryesore kushtetuese, vendosi emërimin e Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë me këtë përbërje. Kuvendi Para Pluraliste shqiptar vazhdon punimet për të kompletuar legjislacionin e shtetit juridik shqiptar. Pra, në këtë emision me 2 seri, keni ndjekur dje serinë e parë dhe sot serinë e dytë, ju keni parë atë që mund të konsiderohet momenti i parë i pluralizmit në Shqipëri. Në të vërtet, janë zgjedhjet e para do 31 marsit 1991, ku shqiptarët u përfshin në një eksperiencë të panjohur më parë. Ata zhvilluan zgjedhjet e para pluraliste, demokratike dhe të lira në historinë e tyre, padyshim të parat mas 64 vjetësh, nëse konsiderojmë ato të vitit 1923 si zgjedhje relativisht të lira, për relativisht konkurruese. Këto ishin zgjedhjet e para kur nuk ishte më monokolor, pra nuk ishte vetëm një parti politike siç kishte ndodhur që prej vitit 1925 në vazhdim, por ishin 2 forca politike kryesore që konkurronin dhe një seri partish tjera që ishin renditur si mbështetëse të njërës apo të tjetrës forcë kryesore politike. Keni ndjekur jo vetëm se si u zhvillua fushata elektorale, fushata e parë pra elektorale reale në historinë e shqiptarëve, një fushatë në cilin merrin pjesë një parti se e punë, si kishe një histori 46 vjeçare dhe Partia Demokratike që kishe vetëm 3 muaj e gjysmë që ishe krijuar. Keni ndjekur punimet e para të parit parlament pluralist në historinë e Shqipërisë që prej vitit 1924 i përbërë nga mazhoranca dhe opozita. Keni ndjekur zgjedhjen e presidentit parë pluralist të vendit, keni ndjekur hartimin e dispozitave kryesore kushtetuese të asaj kohe, ngritjen dhe rrëzimin e qeverisë Fatosnanës dhe krijimin e qeverisë së stabilitetit. Ishte data pra 8 qershor i vitit 1991 kur Ylli Bufi, si kryeministri i qeverisë stabilitetit, duke pasur zëvendës kryeministri Gramos Pashkun, mori mandatin për të qeverisur vendin. Ai filloi të qeveriste duke tentuar në radh parë të stabilizonte vendin, një përpjekje mbi njerëzore në një Shqipëri krejtësisht të shkatruar, në një Shqipëri që ishte në makthin e emigracionit, gjithkush emigronte, gjithkush tentonte të ikte të emigrime masive, por gjithsesi ai qeveria arriti të stabilizonte diçka. Qeveria e stabilitetit do kishte jetën deri në 4 dhjetor të vitit 1991, kur Partia Demokratike pas një deklarate të kryetarit të saj Sali Berisha do të tërhiqej nga qeverisja, pra nga qeveria e vendit, për t'ia lënë krijimit të një qeverie që do të konsiderohej si qeveria teknike e drejtuar nga Vilson Ahmeti, gjithashtu një ministër i mëparshëm. Vilson Ahmeti do të drejtonte vendin që prej dhjetorit të vitit 1991 e deri në 22 mars të vitit 1992, kur Partia Demokratike fitoi në një mënyrë masive zgjedhjet duke ardhur në pushtet, që nga ky moment fillonte pra një histori tjetër, në të cilën do të keni rast ta shihni në shumë prej emisioneve tona të ardhshme. Natën e mirë dhe mirupafshim.